Situata në verit Kosovës vion të jetë tensionuar, gjatë gjithë ditës së djeshme pati shpërthime në disa zona me qëllim që të blokohet mbajtja e zgjedhjeve të reja në komunat ku u larguan funksionarët. Por duket se qeveria e Kosovës nuk ka ndërmend të rriqet. Kryeministri Albin Kurti ka paralajmëruar dërgimin e forcave shtesë në veri. Me këto krime e sulme të armatosura në veri të Ibrit, do e mos do të kemi më shumë policit Kosovës atje, sepse do të ketë hetime e ndjekje të këtyre kriminelve që paguhen nga Serbia e dirigjohen nga presidenti i saj. Shkeljet e shumta të ligjit nuk do të falen, ndërsa tendencat për destabilizim kriminal do të dështojnë, thot Kurti. Zyrtar komunal zgjedhor të shoqëruar dhe nga efektiv policie tentuan të shkonin në zyrat e tyre në Mitrovicë të Veriut dhe Zubin Potok, por sipas autoriteteve, atyre nuk ju lejuar që të kryenin detyrat zyrtare. Zyrat e KQZ-s në Veri sipas policisë janë dëmtuar me mjete të rrezikshme, përfshirë dhe granata dore të prodhimit jugosllav. Ndërkohë zëdhënësi i qeverisë, Përparim Kryeziu, thot se institucionet e Kosovës kanë treguar gatishmërinë për të ofruar kushtet e nevojshme për mbarvajtje të zgjedhjeve. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, ai thekson se zgjedhjet janë manifestimi fuqishëm i demokracisë dhe pengimi apo pamundësimi i tyre është sulm ndaj demokracisë. Por një reagim i fortë ka ardhur nga amerikanët. Ambasadori Jeffrey Hovenier thot se nuk janë krijuar kushtet e duhura për momentin që të mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme në katër komunat veriore. Hovenier shton se siguria e të gjithë qytetarëve të Kosovës duhet të jetë prioritet më i lartë. SBA-t janë të shqetësuara se nuk janë krijuar kushtet për momentin që zgjedhjet mbahen në fund të këtij muaji në veri të Kosovës. Siguria e të gjithë qytetarëve të Kosovës duhet të jetë prioriteti më i lartë. Ne kërkojmë që të gjithë të përfshirët të vetë përmbahen, thot ai në Twitter, pra duket se SBA-t kërkojnë anullimin e zgjedhjeve, për të cilat Serbia është kategorikisht kundër. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.